Bitcoin shënoj rritje të vlerës së saj duke arritur në mbi 41000 dollar për herë të parë në 20 muaj, çmimi i kriptomonedhës më të madhe në botë. Regjistroi një rritje ditore prej 5.7% duke arritur në 41700 dollar, niveli më i lartë që nga muaji maji 2022. Edhe tregu i kriptovalutave po dëshmon performancën më të mirë në rritje me 3.8% në baza ditore ose 1.54 trilion dollar. Të dhënat i transmeton faqja interneti që vlerëson çmimet e aseteve digjitale CoinMarketCap për ekspertët besimin në rritje në tregun e kriptove, është u shqyër nga priqëmërit për ulljen e normave të interesit nga rezerva federale e shëbëave në vitin 2024, ku që nga filimi vitit, rritja vlerësojë në 120%. Komision e Amerikan i letrave me vlerë dhe shkëmbim, pritët të miratoj ATF për investime në bitcoin, gjë që porrit interesin e investitorve profesionist për kriptomonedhen.